Ato ne ko prifatet. Su shto bega ato to. Lideri i VMRO DPMNE-s, si ngjarje të vitit, radhit zgjedhjet presidenciale në të cilat kjo parti ja doli që ndonse nuk fitoi, të arkëtoi rreth 380.000 vota. Që sami protiv site, po kashme edhe kësme politiska partia, politiski subjekti, po krej site. Vetë kundër të gjithve, treguam se jemi parti politike për kundër të gjitha sfidave, pronës së ngrirë jo legalisht, pa mundësis që të financojmë si duhet fushatën, të promovojmi ashtu si kurse e mendonim. Prapë se prapë, treguam dhe dëshmuan se VMRO DPMNE është forca më e madhe e organizuar politike në Maqedoni. Mickoski ka komentuar edhe gjetjet e anketës së fundit të Qendrës Maqedonase për politikë ndërkombëtare, sipas së cilës shumica e qytetarëve të anketuar çmojnë se qeveria e tanishme nuk i ka përmbushur shpresat e tyre, ndaj nuk e meriton të rizgjidhet në muajin prill. Por ata po ashtu kanë treguar se edhe opozita aktuale nuk e meriton të i pri qeverisë së ardhshme. To je na kolektivna depresija, što go ima opštestoto zafatano i na istina ta je realnost. Ky është një depresion i përgjithshëm që e ka mbërthyer shoqërinë dhe me të vërtetë ky është realiteti. E dini, simboli për politikanin në shoqërinë tonë është ja erdhi të gënjej që ne ta votojmë, të bëhet funksionar dhe ta vjedh. Unë dua të dëshmoj se jam njëri tjetër dhe nuk jam i tillë. Mickoski thot se partia që ai drejton është favorit numër 1 në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sfidon oponentët e tij politik, socialdemokratët Maqedonas të kryeministrit aktual Zoran Zaev, që i mandatuari për kryeministër të mos jetë në listat e kandidatove për deputet dhe me njëherë pas disfatës në zgjedhjet e ardhshme të braktisë politikën si akt të marrjes së përgjegjësisë. Po çka nëse më 12 prill zgjedhjet nuk mbahen? Cili është skenari B i opozitës maqedonase? Këse soqë su gnevot në narodit i gnevot në VMRO DPMNE? Do të përballen me zemratën e popullit. Do të përballen me zemratën e popullit dhe të VMRO DPMNE-s. Prandaj, presim të realizohet skenari A. Kreu i VMRO DPMNE-s në intervistën ekskluzive për Klan Maqedoni, ka komentuar edhe debatet lidhur me të ashtuquajturin mini Schengen Balkanik, të lansuar nga presidenti serb Aleksandar Vučić e që po pasohet me polemika të ashpra mes Tiranës e Prishtinës zyrtare. Thotë se ndoshta kjo është mënyrë për zgjidhjen e çështjes së Kosovës. Mirë po, realno de jure može bi se ushte dano de facto ne gledam kako graniča Srbija i Albanija. Realisht, de jure mbase po, por de facto, unë nuk shikoj si kufizohen Serbia Shqipria për të pasur qarkullim të shpejt e pa penges të malrëve e shërbimeve të tjera. Këtë, me të vërtet, nuk e kam të qartë. Si kur të kishte kufi mes këtyre shteteve, mund të thonim se ekziston. Atje ka një realitet të ri të quajtur Kosovë, që nuk është pjesë e këti mini Shengeni.